Se kisha mendu kurrë, thjesht. Unë një herë kam kanë gjithmonë i tërhekun. Më i vogli. Më i vogli, gjithmonë. Gjithmonë, çdo reakcion, çdo pëlqim, çdo s'ka qëllu kurrë. Një teme me ken një tërhekun nga dikush as, as moshatari me mu, lene ma. Mendon që ndoshta është thjesht diçka e krijuar nga izolimi këtu? Apo jo? Është e çuditshme në fakt, në qoftë se e menoj, ma shumë sepse unë vi nga 2 vjet, unë e quj sterilitet emotiv. Me thanë, kam vu, kam pas shumë raste, okej, kam raste vazhdimisht, normale kjo që. Po kam vu gjithmonë Stop. barriera rreth mejet për diçka që mund t'ishte diçka më shumë se sa një njohje. Pra, kjo më bën çudi, po. Që pikërisht këtu, më po të flas kështu si mi i fol veti, po. Ke parasysh. Taj po pyes, a mendon që është diçka e krijuar nga ky izolimi këtu?